agjerimit e popujt e më pasëm ka qenë shumë më i vështirë se sa agjerimi jot. Ato kanë agjeru gjatë ditës dhe natës. Dhe kanë agjeru nga agjerimi tjere ka qenë braktisja ushqimit, pyrjes dhe të folurit. Neve shqiptarëve më baskon që ki agjerim me ndoj se rral kishte agjeru dikush. Kejt i lonë, thot dhe vetëm se cigaren edhe muhabetin se le lonë. Që të dyja i kena ma të fështira. Po apë cigaren ja bëjmë qarën disa sahat, ama të folërit s'ka mundësi. Po, pojtë më parëshëm, ka qenë agjerimi të tyre. Gjithashtu që ndalesa frenimi nga të folërit, edhe ata prej namazit të jacis, deri në iftar të nesrit. Pasaj iftari ka qenë mes akshomit dhe jacis. Po nëse e ka zonë gjumi, s'ka pas drejta me bo iftar, ka dasht me vazhdu prapë. Kështu ka qenë agjerimi i popujve në përbashë. Ndësa neve Allahu Azogjel, na i ka hekën gjisën e agjerimit, natës. Na i ka hekë gjisën e agjerimit, natë. Na i ka lonë ditë. Edhe ata na i ka bohen minimal. Për çka këse sot na del mjekësia dhe thotë, njeri për t'i shkri kejti ndyrat dhe qeqerat që i kanë trupin e vetë, mas pakus duhet me ngeron, dimëtur. Nëse vepron djerë njoft, se kje qeqeri. Nëse vepron djerë njoft, s'ka nevoj djetë me mojt. Kështu thot mjekësia. Ndërsa thot dini Allahut, pejgamberi Allahut, thot kam dëshirë që veprat mija të ngritën të Allahut, ditën e hanë dhe ditën e hejtë e duke agjeru. Pra minimalja që duash me agjeru këtë orë, që edhe të jesh i dobishëm, edhe të jesh i dashur të kallau jëtë. Pra të ka bot i e minimalën, se pa qeter që ka që me nejt, se për ndryshe, kejt këto hel me duash, qarkullojnë gjakun tënë, e pastaj tensioni, sheqeri, ajo, kjo, për çka këse u leo të ndërshëm, si që thot një shkencëtar, nuk ka të rem, mesin e muslimanëve nga kanceri për deri sa ata e kanë agjerimin. Ska ilaç ma praktik për smundjen e kancerit se sa agjerimin. Dhe ato të cilat e kuptojnë këtë murtaj, e kuptojnë se çka do të thot agjerimi. Dhe pse është agjerimi? Për ata u leo të ndërsh, Allahu Azza wa Jalla i ka bon minimalet. Me agjeru vetëm gjatë ditës, na i ka e leju të natën dhe na i ka leju Allahu që të flasmi, të qeshmi. Allahu Azze wa Gjell nuk e ka leju këtë vetëm ometit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.